Zgjerohet harta e fshatrave në komunën Zharrës në rrethin e Fierit që përballen me pasojat e shpërthimeve në zonat naftëmbajtëse që administrohen nga kompania bankers Petrolium. Përveç banorëve të fshatrave Zharzë, Marinzë dhe Sheqishtë, edhe banorët e fshatit Frashër në të njëjtën komunë ankohen se banesat e tyre kanë pasur dëmtime si pasojë shpërthimeve në këto puse. Banorët, të cilët shprehen se jetojnë çdo ditë me frikën e shembjes së shtëpive të tyre, i bëjnë apel instancave shtetërore të ndërhyjnë për zgjidhjen e këtij problemi. Glaset janë aq të rënda sa krijojnë vetëm tërmete. Tërmete, sikur ishte Japoni këtu. Shtëpia ime ka plasur e tëra lartësore ta. Shtëpjere. Çfarë shqetësimi do me ti? Pa punë jemi. Kanadezi, kush e bën? Unë e bëj shpërthimin, vetë populli bën shpërthimin këtu. Firma e huaj që interesohet për prodhimin, ajo e bën. Po ja partia sa bën? Këto po bëjnë 2 muaj, 3 muaj që kanë bërë këto plasje ta. Rati i bën, s'kemi sa bën. Edhe s'ket vesh ku ta kosha, nuk e gjen të drejtën me. Pik. Pak më parë banorët e komunës Zharrës u ngritën në protesta kundër kompanisë që administron puset e naftës në këtë zonë.